Nuk mund të quhet më plazh, por vend grumbullim mbeturinash. Bëhet fjalë për zonën bregdetare të Gotullës, ku papastërtia është nivel alarmante si pasojë mbeturinave që derdhen në këtë plazh nga prurit e lumeve, droje dhe ishëm. Ndotja e lartë e mjedisit duket se po vjen te zonë të Vigjër, e cila prej kohësh nuk ka njohur qofte një ndryrje të vetme nga instancat përkatëse. Mungesa e rrugës automobilistike, shpërthimet e dinamitit në det, mbledhja pas skrupull të mbeturinave të ardhur nga lana, por dhe gjithë zona e fushkrujes bën që me të drejtë turizmi në këtë zonë të mos ekzistojë. Të vetmit banor janë peshkatarët, të cilën shprehen se për vite më radh kjo zonë ka akumuluar mbeturina të sjella nga lument, ndërkohë që niveli i ndotjes vazhdon të rritet nga dita në ditë. Kush nuk ka vënë dorë herë rast partu në të për këtë zonë të. Pa rrugë, pa zonë, kanë mbeturina që vijnë nga Tirana, e vijnë e derën tu ndërt me fjalë. Gryke lumit ishmit, gryke drojës, gryke mans me fjalë, kanë derën tu me fjalë. Po s'ka për kush për ta s'ka më kush dorë. U bo 4 vjetë si tu nuk merë pjesë kërkush, vetëm nga mbeturinat e nga dotet që jenë tu. Se e shavin, vinë, bëndë në shpetëzim e rrugën e shavin e hikin, pra mi fjallë pa me të asimin. Këtu të rëgosi rëra shumë... Tu është rëna, më të thotë, menem nuk ka bregdet në Shqipëri për rëna si këtu. Vesh tu ka mënges, si s'ka bu kush dorë në Në një kohë, ku në Shqipëri flitet për promovimin e vlerave turistike dhe vënien e tyre në shfrytëzim, një realitet i hidhur vjen nga jashtë quajtur plazhi Gotullës, që deri më sot nuk ka patur kur vëmendjen e duhur për shfrytëzim. Çka do të ndikonte në mënyrë direkte jo vetëm në shtimin e plazheve në agjendën turistike që mund të ofrojë vendin, por edhe në gjendën ekonomike të banorëve të saj.